Tërën i vështira, i kanë qënë, po i mëjmë sot se... Pa vajtët të kurdin bëjtëm indicin e parë. Të kjo është ndërsa, janë shifra pozitive, kjo e parandalimit dhe është për të përgëzuar. Por ka një problemat, sepse shumica këtyre parandalime, ngjarje kriminale, nuk është bardhur. Cili ishte motivi i shtysa këtyre njerëzve dhe cilin donin të vrisnin? Po janë hetim ngjarje, nuk kanë mbaruar. Po janë netim se porositësit janë edhe jashtetit e ka shumë procedur që nuk mund të maroj aty ku nisë. Nisë dhe gjatë rrugës danë gjitha. Qëfar pëndodh me vetë deklarimin dhe vetë pastrimin e policisë? Sigurisht ju e dini objektivin edhe... Objektivin e dim, nuk dim qëfar pëndodh për të arritur objektivin. Jo, do e thoja këto, vendosmërinë që ka... aktualisht drejtori përgjithshëm policisë shtetit. Edhe këtë e di. Që me nuk ke dy fjalë, u përballë dole në skelet ligjit, je i përjashtuar automatikisht nga policia e shtetit dhe pastaj vetëdeklarimi po vazhdon? Vetëdeklarimi po vazhdon, e kam mbyllur vetëdeklarimin, janë dorëzuar me sa unë di, nuk kam informacion për ndonjë. E kuptoj, po si proces është mbyllur. Është mbyllur si proces, do të bëhen publike detajet në një fazë të dytë. A më poja besoj se po. E kuptoj, dhe ka bëja gjithësia mbrojtjes policore. Por ne edhe në procesin e vetë pastrimit policisë, ne saher që evidentohet në një shpërdorim detyrës punonjës e policisë, apo përfshirjen gjara kriminale, apo në emër të policisë shtetit, jemi drejtuar komunitetit, medjave, kujdo që të denoncoj çdo sjellje pahishme punonjës policisë, çdo përfshirje në akte korruptive, çdo shpërdorim detyre me qëllim që trupa policore që performon